Pasoja totale të tërmetit të fortë që goditën jugun e Turqisë dhe provincat fqinje në Siri nuk pritet të vlerësohen brenda një kohe të shkurtër. Sismologët shprehen se tre tërmetet e Sahanës ishin më shkatrues të regjistruar ndonjëherë në historinë moderne të vendit. Parashikimet e fundit flasin për rreth 20.000 viktima të mundshme, ndërkohë që të plagosurit janë me mira e qindra të tjerë po kërkohen ende në rrënoja. Edhe pse pamjet tronditëse vazhdojnë të shokojnë opinionin publik, janë gjithnjë e më të shumtë ata që kanë nisur llogaritjen e pasojave të tërmetit në politikën turke. Pyetja e parë është nëse zgjedhjet do të mbahen në 14 maj. Por kjo do të varet nga dy faktorë, nëse do të ekzistojnë kushtet fizike për realizimin e tyre dhe nëse presidenti Erdogan do të vendosë nëse do të ishte më e favorshme për të që të zgjasë gjendjen e emergjencës duke vendosur një datë të re, atë të 18 qershorit. Ndërkohë Turqia po përballet me krizën e saj ekonomike më të keqe që nga koha ku Erdogan dhe partia e tij AKP për drejtësi dhe zhvillim u ngjitën në pushtet në vitin 2002. Inflacioni vjen të rritet prej një viti dhe aktualisht është në nivelin 80%, ndërsa moneda vendese, lira, ka humbur 30% të vlerës së saj. Kjo situatë po zbe popularitetin e Erdogan dhe sondazhet vazhdojnë të sugjerojnë se opozita mund të jetë në gjendje ta largojë atë nga pushteti. Një test i rëndësishëm do të jetë dhe mënyra se si qeveria do të përballojë krizën më të madhe ndonjëherë. Reagimi patetik i koalicionit qeverisës në pushtet ndaj tërmetit në veri perëndim të Turqisë në vitin 1999 luajti një rol vendimtar për rritjen e menjëhershme të AKP-s. Madje nuk ndihmoi as fakti që ushtria anti-islamike u hodh në mbrojtje të qeverisë së atërshme. Qeveria aktuale mobilizoi ekipe kërkim shpëtimi përfshir 3500 ushtar, menjëherë pas tërmetit të parë me magnitud 7.8 në orën 4 të mëngjesit me orën lokale. Madje pragmatiku Erdogan la më njanë nacionalizmin e tij të theksuar për të mirëpritur ndihmat nga vendet perëndimore përfshir këtu dhe Greqinë. Me pothuajse 80% të mediave në vend, në duart e miqve biznesmen të Erdogan, bulimi i reagimit të qeverisë pritet të jetë shumë i favorshëm. Reagimet kundër opozitës këto ditë nuk do të shiheshin me sy të mirë nga një vend ende në zi. Njësoj si një vitin 1999, pyetjet rreth ndërtimeve dhe standardeve të sigurisë gjatë dy dekadave pushtet të AKP-s, të shënuara nga një nivel i lartë korrupsioni, do të shtohen. Mish kontraktor të Erdoganit të njohur si banda e pesëshës fituan miliarda dollar në tender publik. Lideri kryesor i opozitës, i cili pritet të kandidojë kundër tij, është zotuar të rrëzojë ato. Erdogani është kthyer shpenzimeve për të ringjallur ekonominë përpara zgjedhjeve, me oferta për pension të parakohshëm për 2.3 milion punëtor, subvencione të majmet e energjisë dhe premtime për të ngritur gjysmë milioni shtëpi për familjet me të ardhurat të ulta. Injeksionet e parave nga regjimet miqësore të gjirë dhe energjia e lirë nga Rusia, të cilat ndihmuan në zbutjen e krizës, nuk ka gjasa të zbusin kostot kolosale të tragjedisë së të hënës. Rritja e armiqësisë publike ndaj pranisë së gati 4 milion refugjatëve sirian do ta bëjë të vështirë për qeverinë të justifikojë çdo devijim të fondeve në Sirinë veriore të pushtuar nga Turqia. Afro 1000 njerëz besohen se kanë vdekur në Siri nga tërmetet e Sahanës, gati gjysma në veri perëndimin e vendit të kontrolluar nga rebelët. Ditët në vijim do të zbulojnë se sa i zoti mbetet Erdogan për t'i kthyer fatkeqësitë në avantazhin e tij, siç bëri pas grushtit të dështuar të shtetit në vitin 2016, duke përdorur atë si një pretekst për të shtypur kundështarët e tij. Disa thonë se ai tashmë po përdor krizën për të mbjellë përçarje të mëtejshme brenda opozitës. Megjithatë, shkalla e fatkeqësisë së të hënës sugjeron se edhe Erdogani mund të jetë jashtë zonës së tij të sundimit këtë herë.